Mirëmbrëma të gjithëve, mirëseerdhët në edicionin qendror të lajmeve këtu në ABC News. Un jam Juli Krisafi. Shtohet misteri rreth vdekjes së shtetasit spanjoll në një hotel të Divjakës. Mbrëmjen e së martës, policia dyshon se ai është vetë vrarë, por nuk përjashtohen pistat e tjera. Policia ka shoqëruar shokun e tij të dhomës, edhe ai spanjoll. Banorët e zonës thonë se dy burra merreshin me montim të paneleve diellore në sera. Ndjekim Xhensila Kodrën, e cila ka qenë sot në Divjak. Në këtë hotel që ndodhet pas skrave të mi, këtu në zonën e Karavastas në Divjak, zyrtarisht policia deklaroi se mbrëmjen e së martës gjeti pa shenja jete një 47 vjeçar shtetas spanjoll. Sipas policisë, ai ishte dëmtuar me mjet prerës gjatë kohës që ishte duke bërdush. Po për këtë ngjarje të rënd, policia shoqëroi për të marrë në pyetje edhe shokun e tij, po një shtetas spanjoll 41 vjeç. Pavarësisht deklarimeve të tij, policia vijon ta mbajë atë në mbikëqyrje policore. Dy shtetasit spanjoll kishin afro një muaj që punonin në një firmë në zonën e Karavastas dhe merreshin me montimin e pajisjeve dhe paneleve diellor në sera. Sipas policisë, spanjolli Francisco Servia dyshohet se kreu vetë vrasje duke prerë damarët, teksa ishte duke bërdush. Burime nga grupi hetimor konfirmojnë për ABC News se 47 vjeçarit ju gjetën shenja në qafë dhe në duar, por ekspertiza përfundimtare do të zbardhë edhe shkaqet e plota të kësaj ngjarje. Për të sqaruar rrethanat, policia shoqëroi për të marrë në pyetje shokun e tij të dhomës. Ai ka deklaruar se në momentin që ka shkuar në dhomë, në katin e dytë të hotelit, dera ishte e mbyllur. Ai ka rrëfyer se ishte detyruar të njoftonte pronarët që e kishin punësuar si dhe ata të hotelit, pasi 47 vjeçari nuk po i përgjigjej. Dera e dhomës është hapur me forcë prej tyre dhe kam parë pa shenja jete në tualet 47 vjeçarin. Mëtej spanjolli 41 vjeçar ka pohuar se nuk kishte djeni për ndonjë konflikt të mundshëm që mund të ketë pasur shoku i tij. Ai ka treguar se ditët e fundit kishte vënë re se miku i tij shfaqte shenja nervozizmi apo depresive. Pas marrjes në pyetje, 41 vjeçari u la sërish i lirë. Ai vijon të mbahet në mbikëqyrje policore deri në përfundim të veprimeve hetimore. Zyrtarisht policia deklaroi se kjo ngjarje është një vetvrasje, por nga ana tjetër grupi hetimor deri në përfundim të hetimeve i ka shtrir edhe në pista të tjera hetimet, si ajo e shkaktimit të vetvrasjes apo vrasje. Banorët shprehen se shtetasit spanjoll i shihnin shpesh në përzon, madje edhe përshëndeteshin. Atje punonin ata. Atje ajo serat janë shumë të mëdha, janë bërë me xhama të rregullta dhe tani ka punë atje, po së gënjej dot se vend tani se jo nuk të gënjej dot. Kur vinin këtu ata që flinin këtu, edhe fliste me ta se dinte gjuhën e tyre. Në pyetje për të sqaruar rrethanat, u morën edhe pronarët e hotelit, ku 47 vjeçari u gjeti pa jetë, si dhe administrator të firmës që kishin punësuar dy shtetasit spanjoll e persona të tjerë të huaj. ABC News ishte tek sera ku punonin spanjollët, disa banorë të zonës thonë se ata ishin njerëz të qetë, punëtor dhe nuk kanë qenë problematik. Në serat e tyre ishte kolegja Valbona Davidi. Ndjekim kronikën vazhdim. Kjo sipërfaqe e madhe me sera është vendi i punës i shtetasit spanjoll, i cili dyshohet se vrau veten një natë më parë. Nga pamje duket se është drejt përfundimit, por ende nuk ka sisteme të sofistikuara brenda saj apo karakteristika të tjera të veçanta që ta dallojnë nga serat e tjera në zonë. Serat janë duke u ndërtuar dhe në tonë nuk është mbjell ende asgjë. Është një sipërfaqe e madhe prej 40 hektarësh, ku mendohet se do të ngrihen sera për prodhimin e luleshtrydheve, specave dhe domateve. Banorët thonë se nuk e njihnin viktimën, por ishin në dijeni se një grup spanjollësh po ndërtonte sera në zonën e Karavastas. Ata thanë se ishin një grup shumë i mirë. Ti përfundim vazhdon ndërtimi i serave moderne. Ta ishin punësuar aty, ta ishin spanjoll të dy. Ndoshta atje ata që vinin te lokali frekuentonin lokalin dhe mund t'i kenë dhe i kanë njoftur se ata flinë në katin e dytë, ushqimin në hanjit e tragjeti. Ishin me kontratë të rregullt ata, ishin të punësuar nga... Sa kohë kishin këtu? Po kanë ata, po rreth një... Po tani plotësojnë vitin.
sera moderne apo... në hidrovor, në hidrovor, në kravën ton të lagunës, janë ngritur rreth 20 hektar, kam punuar në mënyrë sulqyer. Vendi ku punonin spanjollët është rreth 20 minuta larg hotelit ku 47 vjeçari jetonte me shokun e tij. Policia e Tiranës njofton se ka zbardhur atentatin në zonën e Don Boskos, ku mbeti e vrar banakjeria e lokalit dhe u plagosën disa persona të tjerë. Drejtori i policisë së Tiranës tha sot gjatë një konference për median se policia ka siguruar informacione mbi atentatorët. Atentati në një lokal në Don Bosco në mbrëmjen e 12 marsit me një të vrarë dhe 6 të plagosur, duke se është drejt zbardhjes dhe zbulimit të autorëve. Drejtori i policisë së Tiranës, Tonin Vocaj, deklaroi këtë të mërkur si janë identifikuar persona të përfshirë, por pa përmendur emra për shkak të ruajtjes së sekretit hetimor. Është një hetim që do të marrë kohën e nevojshme për të zhvilluar. Policia ka informacione edhe për persona konkret të përfshirë në këtë ngjarje. Për shkak të sekretit të dimor, nuk mund t'japim detajet në këto momente, por në çdo rast që ne do të kemi përparime themelore në këtë hetim, do t'ja bëjmë të ditura medjave dhe publikut. Ngjarja e rënë ndodhi mbrëmjen e së dielës ku personat armatosur qëlluan me breshëri automatiku në drejtim të një lokali, në pronësi të Fation Muratit. Përpasoi mbeti e vrar 58 vjeçaria Mimoza Paja dhe u plagosën 6 persona të tjerë. Hetuesit kanë dyshime se atentati mund të jetë kryer nga njerëz të Ervis Martinajt, në shenjë hakmarrje ndaj Muratit, që u shoqërua pas vrasjes së Brilan Martinajt, Dikler Vatës e Besmir Hoxhës, në gusht të vitit të kaluar. Fation Murati është një emër i njohur për drejtësinë. Ditën ku ndodhi ngjarja e rëndë, ai edhe pse po hetoi në masën e arrestit shtëpiak për mbajtje pa leje, nuk është gjetur në banesë nga policia. 38 vjeçari rezulton se theu masën e arrestit dhe dyshohet se është larguar në Kosovë dhe më pas drejt Turqisë. Gjykata ka dhënë masën e sigurisë arrest me burg për inspektorin e Agjencisë së Trajtimit të Pronave, i cili u arrestua pak ditë më parë. SPAK ka zbuluar 14 raste ku ai ishte i përfshirë në korrupsion. Gjykata e posaçme ka lënë në burg 54 vjeçarin Ilir Kapetani, ish specialistin e Agjencisë së Trajtimit të Pronave, të arrestuar për korrupsion. Paraditën e së mërkurës ai doli përballë gjykatës për t'u njohur me masën e sigurisë të dhënë në mungesë, ndërsa mohoi akuzat e prokurorisë. Ndërsa për 6 të tjerë caktuar masa e detyrimit për t'u paraqitur në prokurori për veprën penale të korrupsionit aktiv të personave që ushtrojnë funksione publike. Sipas prokurorisë rezulton se 54 vjeçari është i përfshirë në të paktën 14 raste korruptive. Referuar dosjes hetimore, kapetani në cilësinë e specialistit ju ofronte mbështetje trashëgimtarëve të ish-pronarëve për të plotësuar dosjet dhe dorëzimin e tyre në Agjencinë e Trajtimit të Pronave dhe në këmbim ju merrte shuma monetare që varionin deri në 30.000 lekë. Personat e tjerë të përfshirë pretendojnë se janë mashtruar nga kapetani duke i dhënë shuma parash, por pa ju zgjidhur kompensimet financiare që ata pretendonin. Ata dyshohet se i kanë dhënë në kohë të ndryshme shuma monetare kapetanit për të përfituar trajtim financiar. Hetimet kanë nisur prej vitit 2021, pas kallëzimit të disa qytetarëve se i kishin paguar kapetanit para për të plotësuar dokumentacionin për kompensimin financiar, por ishin mashtruar prej tij. Referuar dosjes hetimore në disa raste ka rezultuar se kapetani ju ka kthyer sërish parat personave që u premtonte se do t'i merrnin pronat apo kompensimet financiare. Kryeministri Edi Rama do të zhvilloj një vizit zyrtare në Britaninë e Madhe, ku do të takoj homologun e tij Rishi Sunak. Mësohet se dy kryeministrat do të diskutojnë për çështjen e emigrantëve, por edhe për temat të tjera si krimi organizuar dhe bashkëpunimi ekonomik mes të dy vendeve. Kryeministri Rama do të udhëtoj këtë të mërkur drejt Londrës, atje ku qëndron për 3 ditë në një vizit zyrtare. Ai do të pritet nga homologu Rishi Sunak, me të cilin takohet për herë të parë. Të dy krerët e qeverive kanë pasur me herët një bisedë telefonike për çështjen e emigrantëve të palishëm shqiptar, si dhe kanë shkëmbyer replika përmes medjave ndërkombëtare. Ministrat britanik i quajtën shqiptarët kriminal, ndërsa qeveria jon e dënoi gjuhën e përdorur nga Londra zyrtare, duke i dërguar dhe një notë verbale përmes ambasadorit. Rama ka quajtur diskutimin në parlamentin anglez si një dështim i brendshëm i qeverisë atje për të menaxhuar kufijtë e saj. Ndërsa britanikët publikuan shifra duke thënë se shqiptarët kryesonin listën e atyre që futeshin ilegalisht në një shull
me varka të vogla apo gomone, përmes La Manshit. Tashmë Rama e Sunak do të takohen sy më sy për të folur për politikat britanike të kthimit e emigrantëve palishëm, si dhe për zbatimin e një marrëveshjeje dypalshe për riadhësimin e tyre. Lufta e përbashkët kundër krimit organizuar do të jetë pjesë e bisedimeve, teksa si në çdo rast tjetër do të diskutohet edhe forcimi i shkëmbimeve ekonomike, e po ashtu mbështetja e koordinimit në politikën e jashtme. Antari i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike Gazmend Doketa tha gjatë një interviste për ABC News se Partia Demokratike nuk ka kohë të gjejë kandidat për 61 bashki dhe kjo mund të sjellë edhe fundin e saj. Partia Demokratike po kalon një situatë vështirë pas përplasjeve me Foltoren dhe tashmë i mbetet pa kohë për të përzgjedhur kandidatët për kryetar bashkie për zgjedhjet lokale të 14 majit. Antari i Këshillit Kombëtar të PD-s Gazmend Doketa në një intervistë për ABC News shprehu rezervat e tij për kandidatët që pritet të nxjerrë PD për zgjedhjet vendore. Ai thotë se koha është në disfavor për një proces që duhet të kishte nisur një vit më parë. Nuk bëhet fjalë të djesh 61 kandidat të dalë nga një njoftim në Facebook, në sensin që të djesh 61 emra që nuk i thënë asgjë elektoratit, ndërkohë që ti pretendon që je kryetari i forcës kryesore të opozitës. Me gjitha të duket një loj politike të cilën Zoti Alibeja i së bashku me Zotin Basha kanë vendosur që ta qojnë deri në fund. Personalisht gjykoj që ata e kanë kryer me kohë një vetvrasje politike, pasi një lëvizje e tillë nuk më tingëllon as pak lëvizje politike. Përballë skenarit të përsëritjes së 6 marsit në 14 maj, kur dy grupime të PD-s garuan mes tyre me kandidatë të veçantë, Oketa thotë se kjo u jep shqiptarëve më shumë alternativa për të votuar. Normalisht në një sistem demokratik, konkurrencën e lirë demokratike me shumë alternativa nuk kemi pse e shohim si rrezik. 6 marsi i vitit shkuar është një eksperiment i provuar. Nëse do të përsëritet në sensin që kandidatët e primarëve do të kenë konkurent dhe kandidat grupimit Alibej, atëherë gjykohet se diferenca në rezultat do të ishte akoma më e madhe. PD prej disa ditësh po diskuton skenarin se si do të përfaqësohet në zgjedhjet vendore dhe ende nuk ka dalë publikisht me një vendim. Prestigj Resorti ka kaluar për përdorim shërbimit social shtetëror. Ministria e Financave sqaron se të gjitha procedurat janë kryer në përputhje me ligjin dhe me kushtetutën. Ndryshe nga sa pretendojnë palë të caktuara, nuk ekziston asnjë vendim gjyqësor i asnjë lloj forme që të ketë pezulluar vendimarrjen shtetërore. Prestigj Resort në Golem në pronësi të supermarketit Irfan Hysembelliu është sekuestruar dhe do t'i kaloj për përdorim shërbimit social shtetëror. Në një reagim për mediat, Ministria sqaron se të gjitha procedurat janë kryer në përputhje të plot me ligjin. Ministria e Financave dhe Ekonomisë sqaron se me kërkesë të shërbimit social shtetëror me qëllim sigurimin e hapësirave shtesë dhe të reja për institucionet rezidenciale për ofrimin e shërbimeve sociale për personat me aftësi të kufizuar, i ka propozuar Këshillit të Ministrave kalimin e objekteve në pronësi publike, konfiskuar në bazë të ligjit dhe akteve në ligjore në zbatim të tij. Ministria në lidhje me pretendimet e pronarit sqaron se nuk ekziston asnjë vendim gjyqësor i asnjë lloj forme që të ketë pezulluar vendimarrjen shtetërore. Ky institucion sqaron se politizimi dhe mediatizimi i kësaj çështje, e cila në thelb është një procedurë administrative, nuk i shërben as zbatimit të ligjit, as mbështetjes që shteti shqiptar i jep shtresave në nevojë. Profesionet e lira do të tatohen prej 1 janari të vitit 2024, pasi ky ligj të miratohet në parlament ku nuk priten surpriza, por ekspertët sugjerojnë që ligji të shtyhet në kohë deri në vitin 2029. Mjek, noter, kontabilist apo avokatët, si dhe të gjitha ato kategori që do të specifikohen nga qeveria si profesionist të lirë dhe janë të vetëpunësuar, do të paguajnë në varësi të ardhurave një tatim prej 15 deri në 23%. Projekt ligji i rishikuar me disa detaje pritet të kalojë për miratim në parlament. Eksperti Sotir Agjdamo thekson se zbatimi pritet që të nisë në janar të vitit 2024. Mbi 2.000 me 13% dhe pastaj mbi 1.000.000 me 23%, kur janë të vetëpunësuar.
Ndërsa për shoqërit e profesionet lira, është tatimi 15% si të gjithë tjera. Po aktualisht, në qëse ka qarkullim dhe në kanalion, është me 0, si që kanë edhe qitë trektarët e tjera. Por, sa profesionistë lirë preken nga këto ndryshime ligjore? Rreth 30.000 profesionet lira. Po, ku që përshim këtu? Përshim dhe ata profesionistët e reguluar, mjekët, avokatët, kontabilistët, auditusit, noterët, por përshim edhe ata që ofrojnë shërbimin, ata që apin qera, ose ata që kryen shërbimet të tjera të menaxhimit apo të konsulencës fiskale, të cilët nuk janë të certifikuar për të kryen aktivitetet e caktuara nga një organizëm shtetëror. Ekspertët theksojnë se hetaksimi i profesionistëve duhet të shtyhet dhe të hyjë në fuqi në 2029-ën, kur nisë edhe hetaksimi i biznesit të vogël. Ky ligj ndan dhe shoqëritë. Pra dhe shoqëritë që janë tregtar, që kryen aktivitet të shitjes dhe të blerjes i lehtë të përjashtuara deri në vitin 2029 nga tatimi, në çështë kanë qarkullimin 14 milion, ndërsa shoqëritë që ushtrojnë aktivitet dhe si profesionet e lira të reguluara, i penalizon në zonjësa të një lojë në konkurencë me tatim duke të lorë nga viti arshëm. Taksimi profesioneve të lira, si pas qeveris, u vendos për shkak se një pjesë e tyre kanë dal nga skema e sigurimeve shoqërore dhe janë regjistruar si profesionistë të lirë për t'ju shmangur tatimit për pagat e larta, që arrinin deri në 23%. Juftoj të mbishni radion ABC News në valët 105 FM. Do të përditësojnë me zhvillimet e fundit në 105 FM. Besimtarët Bektashi kanë kremtuar sot festën e Sultan Nevruzit në kryegjyshatën botërore këtu në Tiranë. Kjo festë lajmëron rilindjen e natyrës, ndërsa kryegjyshi botëror Edmond Haxhi Ibrahimaj këtë vit lutjen e dërgoi për popullin e Ukrainës. Duke ndezur qirinje, duke u lutur për një të ardhme më të mirë, nisi e mërkura për shumë besimtar bektashian të cilët vizitën e parë patën në kryegjyshatën botërore në Tiranë. Është Sultan Nevruz dhe përgatitjet në ditën e rilindjes së natyrës e bashkë me të optimizmit nuk mund të mungonin. Mesazhi i Haxhi Dede Edmond Ibrahimajt i kaloi kufin të Shqipërisë. Lutja dhe bekimi në këtë ditë të re të shenjë shkojnë për të gjitha ta familje në Ukrainë, Afganistan, e kudo ku ende ka luftat përgjakshme. Të riftej paqja, begatia e mirësia në zërmët e gjithve, borosia e fundi për ditë të rinë shqiptarë, për këtë ditë shenjë. Por në kodë vështira, bëni ju ndryshimi që dëshironi të shikoni në botë, por bëni të në më mëdheun tuaj, a i ka nevoj për ju. Sultan Nevruzi, i cili prej 27 vitesh, është përfshirë në kalendarin e festave zyrtare, është një ditë e veçantë për besimtarët bektashian. Ata përkujtojnë ditëlindjen e Imam Aliut, por cili ishte ai? Shejtori që luftoi për liri, për emancipim, për demokraci të jetës. Në kohën e mjegullnajës o skrantisët në udhëzën arabe, ku foshnja femër there apo mbyllë dhe i gjatë në grop, a i luftoj që jetët barazoj, krujt që barabart me burin, a i luftoj që besimi islam që barabart me besimi e tjera, njës mos beson në idhujtari. Pikër një të këtë dit, u pakëzua dhe demokracia e shqiptarve, që luftua më në fund për lirin e fjales të besimit. Kër kjo kërgjushat është hapër pikërish me 22 mars, Por kryegjyshata botërore e bektashimve ishte vendosur në Shqipëri shumë herët sa ardhja e demokracisë. Ferdinand Samardzhi, gazetari që prej vitesh raporton për besimet fetare, tregon se kjo ishte merit e një shqiptari nga Kolonja. Që nga vidi 1924, kur në Persinë e Lashtë, apo në Haxhi Bektashi së në Turqisë, ishte kryegjyshata botërore, në atë kohë kryegjysh ishte me origjinë nga Shqipëria, nga starja kolonjës Salih Njazi Dedej, i cili në nuk pranoi reformën që do bëte Ataturku për modernizimin dhe besimit, dhe solli kryegjyshatën botërore këtu me ndihmën e të mbretit Ahmet Zog. Selia e shenjë sot mirëpret besimtar jo vetëm nga Shqipëria. Pasi lutën e marrin bekimin e kryegjyshit botëror të bektashimve, mblidhen në tryezën me gatimet veçanta, ku nuk mungon simboli i festës, byreku me lek e 12 barishte. E kemi festuar vazhdimisht. Edhe kohën që e ndaluar, ku më njanë, ku që festoshim, besimin nuk e kemi umbur, kur? I shkengi, ku shka të edhe dhe qenjë, një në nga poshë, në këshu, bëjmë përshesh, bëjmë të mlesira, në të rallohet, shalloj, mushim të avëllin në plotë. Ndezim që rinjë, kujtojmë ata që nuk jetojmë. Në familje, festojmë me byrek me lakra, futim dhe leku më brënda, me embërsira, me mishqinjë.
Nga fjala persa Nevruz, që në shqip do të thotë ditë e re, besimtarët bektashian huazojnë dhe urimin për një fillim të ri dhe më të mirë. Nesër nis muaj i Ramazanit, kryetari i komunitetit musliman shqiptar Bujar Spahiu ka uruar besimtarët. Ndjeki mesazhin e tij. Të dashur qytetar, motra dhe vlezër, nesër është dita e parë e muajt të bekuar të Ramazanit. Me rastin e fillimit të muajt të Ramazanit, ju përcjell urimet më të sinqerta që ky Ramazan të jetë muaj faljes, muaj begatis, muaj me kuptimit të ndërsjellët me njëri tjetrin. Muaj ngritjes morale dhe shpirtërore për përballimin me sukses të çdo vështirësie që kemi. Gjatë Ramazanit ju ftojmë të jeni më solidar me familjet në nevojë, të shtrim dorë njëri tjetrit në punë të mira. Të nderuar besimtar, çdo gjë gjatë këtij muaji ka vlerë shumë fish, më të madhe. Prandaj njerëzit përmes sakrificave të shumëanshme personale synojnë të lartësohen shpirtërisht dhe të afrohen më shumë me Zotin Krijuesin e gjithësisë. Gjithashtu ky muaj është muaj i veprave të bamirësisë që impaktojnë në të gjithë shoqërinë. Të lëm anash mos pajtimet, mërit e egoizmin, të synojmë të arrim vetëm kënaqësin e Zotit dhe harmonin me njerëzit. Me të cilët rrethohemi, uroj që ky të jetë muaj i faljes për ne. Duke ju uruar muajin Ramazanit, më lejoni të ju dëshiroj një agjërim të lehtë, pranim të lutjeve tuaja, shëndet të mirë, lumturi e prosperitet për ju dhe familjet tuaja. Amin. Kosova i kërkon Bashkimit Evropian që Serbia të përmbush detyrimet që pranoi në samitin e Ohrit dhe të mos pengoj antarësimin e Kosovës në organizatat ndërkombëtare. Sot kanë folur për këtë çështje presidenti i Kosovës Vjosa Osmani dhe kryeministri Albin Kurti. Kosova i kërkon Bashkimit Evropian garanci se Serbia do të zbatojë marrëveshjen e Ohrit. Presidenti Vjosa Osmani në një konferencë për shtyp ka deklaruar se Brukseli duhet të ushtrojë presion ndaj Beogradit që të respektojë obligimet që ka ndërmarrë, duke përfshirë dhe pranimin e Prishtinës në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Premtimet që i ka dhënë në kuadër të dialogut nuk kanë asnjë vlerë për të, as politike, as juridike, dhe rjenimisht njoftoi edhe komunitetin ndërkombëtar që ai nuk do t'i zbatojë obligimet të cilat qartë dalin nga marveshja bazë dhe nga aneksi. Më lejonit të ritheksoj që teksti i marveshjes bazë mbetet si tillë dhe nuk ndryshohet rjedhimisht. Akoma, neni 4 jasaj marveshje, i cili e obligon Serbin që mos të kundërshtoj antarësimin e Republikës e Kosovës në asnjë organizatë ndërkombëtare pa dallim, pa përjashtim, mbetet në fuqi. Si pas presidentes, traktati Vjenës kërkon që marveshja të respektohet nga të dyja palët. Nuk mundet Borrelli të pajtohet në emër të Vučićit, kur Vučići qartë del dhe thot që nuk po pajtohet, me së paku gjysmën e neneve të kësaj marveshjeje. Pra, kriteri bazë i konventës së Vjenës, i cili është pajtimi apo konsent, si quhet në këtë konvent, po mungon në këtë rast nga ana e Serbisë, dhe tani mendoj që të gjitha përpjekjet, i gjithë presioni, i gjithë angazhimi i komunitetit ndërkombëtar duhet të jetë pikrisht te Vučići. Nga ana tjetër, kryeministri i Kosovës Albin Kurti, duke ju referuar reagimeve të opozitës, sqaroi edhe një herë dallimin mes vetë menaxhimit të komunave serbe dhe krimin e asociacionit. Në pikën 7 të marrëveshjes bazë thuhet një nivel adekuat i vetë menaxhimit të komunitetit serb. Thuhet komunitetit serb, nuk thuhet komunave. Nga pikpamja ime e fuqishme, jo thjesht politike, po juridike, kur themi komuniteti serb, atëherë automatikisht shkojmë tek marveshja korniz për mbrojtjen e pakisave si pas këshillit e Evropës. Kosova dhe Serbia më 18 mars janë pajtuar mbi aneksin e zbatimit të planit e Europian, i cili do të jetë me detyrim për të dyja palët. Kemi në Balkan Update në ABC News, unë jam Dinda Karadaku.
Është përmbysur një anije me peshë 3 ton në Skoci, 33 persona mbetën plagosur, ndërkohë që janë të paqarta arsyet e këtij incidenti. Një anije me peshë 3 ton është përmbysur në portin skoces të Edimburgut. Referuar autoriteteve vendas se 33 persona kanë mbetur të lënduar, prej të cilve 21 janë droguar në spitalin më të afërt për të marrë ndihmën mjekësore. Dyshohet që anija kërkimore Petrel humbi balancën nga vendi ku ishte ankoruar në një tokë të fat, në Imperial Dock të Leith. Autoritetet vendase njoftuan se kishin dërguar në vendngjarje 5 ambulanca, një ekip operacionesh speciale dhe 3 njësi të ndihmës mjekësore. Pamjet e publikuara në rrjet tregojnë anijen 3 tonë dhe 76 metra të gjatë, të mbështetur në një kënd 45 gradë. Edhe pse nuk bëhet ende me dije arsyet se si ka ndodhur kjo, zyrtarët dyshojnë se errat e forta kishin zhvendosur anijen. Anija është në pronësi të Marinës Amerikane, teksa raportohet të jetë i financuar nga themeluesi i ndjerë Microsoft, Paul Allen. Petrel u bë e njohur në vitet e fundit pas zbulimit të një numri anijesh të humbur prej kosh. Kjo është e përdorur për kërkime në thellësi të detit për anije të fundosura dhe varre të luftës në det. Zbulimet e saj përfshin dy aeroplan mbajtës amerikane të fundosura nga japonezët gjatë luftës së dytë botërore. Petrel ka qenë në ankorim afatgjatë dhe nuk është përdorur që nga qershori i vitit 2020. Kemi mbritur në fund të këtij edicioni informativ, ndërkohë për gjithë lajmet e fundit mund të na ndiqni edhe në faqen tonë të internetit abcnews.al si dhe në Radio ABC 105 FM. Vetëm pas pak lufta dhe paqja, ndërkohë bashkë ritakohemi nesër në orën 19. Mirupafshim. Din bad dobara ji theek hai.